Unë këtë baltë nuk e pash herën e kaluar. Ha? Të jemi korrekt me ato që themi. Herën e kaluar, vërtet rruga ishte e keqe, por ishte më e kalueshme. Që do thotë me këtë makinë e vogël të MCN-s, ku e kemi në anën tjetër, me këtë kemi hyrë më lehtë. Këtë rrallë, gati gati, e kishim të pamundur. Tani si ja bën fshati për të hyrë, do më për të ardhur këtu, si vini? Se me atë makinën ne takuam. Furgoni që është mrapa nesh, u kthy mbrap, për i moment. Thamë që na mori për para, do më thënë na mori nga pjesa e pasme. Ne kemi blerë fuoristrada, faktikisht kemi blerë fuoristrada. Në këmbë, nga Kuçova, 6 kilometra? Po ti të na shikosh në kohën që ne vilet ulliri këtu, është për të venduar në kokë. Janë tërme makina. I gjithë, mira kujtal ullinj do ikin, Me kuptoj. Do zbresin poshtë fabrikat, vetëm vuajtje. Ju me kaq ullinj duhet ta kishit bërë një fabrikë këtu, se ju jeni... Pra duhet edhe ujë.